Se nuk na pranuan në Komitetin Parlamentar Europian. Ne prap se prap nuk do të dorëzohemi. Ky dështim duhet na jap forcë që ne të vazhdojmë me kujtim për para drejt një fitore dhe tjetër. Ky dështim duhet na jap forcë që ne të vazhdojmë të luftojmë, të mbajmë kokën drejt e të luftojmë për një botë tjetër, për një botë të re, për një botë që ndoshta nuk ekziston, por që ne duhet të gjejmë, sepse atë botë ne duhet të gjejmë, sepse jemi ushtar, edhe nëse jemi ushtar, atëherë askush nuk mund të të ndaloj. Kuptuat? Kuptuat, zoti Kolonel? Ne do të gjejmë atë botë. Ne do të gjejmë atë botë, edhe në qofë se nuk ekziston. Do të vazhdojmë të kërkojmë atë botë, edhe pas vdekjes tonë. Universi është i pakufishëm, edhe askush nuk ka mundur të zbuloj atë deri në fund. Prandaj, askush nuk mund të thotë se... Ka jo botë... Këtu këtë... Si stonë... Koloneli, nuk ishte të shirë të zgjojmë. I dha shampullën e fundit të morfinës, po s'kishte problem. Unë nuk isha më nevojë për morfinë. Fetisovi më kishte mësuar se si t'i rrija gjërat pa nevojën e drogës, se si qëndroja në këndë dhe t'vazhdoja për parë. E gjitha kjo ndodhi 2-3 vjetë më parë, nuk më kujtohet saktë. Por, gjë e mbaj më të mirë. Ishte pranverë. Toga! Rështu! Gjadi! Tu! Hap, rështu!